Ka thënë vetëm një shprehje, cilën unë do ta citoj. Mua më është lëruar po, ajo që nuk thuhet për ta marr pushtetin midis qorrit edhe koklopës. Po ta bëj dhe unë si kastriot miftare. Po, aty. Ti mendon se do t'ja lë dhurat këtyre kur mua më është lëruar nëna për vete? Shmakjavelista izotria, nuk të letë gjë gati. Qorri dhe koklopa... Absolutisht njëse. Jo, absolutisht, po për interesat e veta... Etiketime, po, shiko, po, citoj, nuk për interesat e veta, ashtu si që bëri Berisha me Bashën, që përcaktoj një kryetar kukull që ta komandonte, ashtu dhe Rama zgjedh dikën nga të vetët që ta komandoj. Rama, Rama... Për të ruat o status quo në partisë, për të ruat o status quo në partisë, për të ruat o status quo në partisë, për të ruat o status quo në pushtet, kambaleci i pushtetit të Ramës e Sherion Veliaj nuk është asi tjetër, ne këtë nuk kuptojmë. Në raport fordës mund tjetë... Ja, për Sherion Veliaj ka shumë pesh është... Sherion Veliaj ka fituar më zotri, kjo në neve nuk nga pëlqen, asë mua nuk më pëlqen Sherion Veliaj, është mëj neveriqme në gjithë edhe mëj neveriqme se Lulzim Basha. Po politikisht i neverit që mendojnë se socialisti për Sherion Veliaj, ky është problemi. Po pra, po japin 80,000 vota. Po pra, po një po japin sepse është kandidat i partisë. Nxirrë jashtë partisë të shohim sa do merr. Një minutë, jo, nëse Veliaj do vazhdoi të jetë kryetari. Dhe Rama është jashtë partisë socialiste, nuk ti merr më shumë se sa 5% votave, kalon do. Si do ta mundë Dinamo në Sherion Veliaj? Ky është problemi pra. Skerc, se kisha një gjë kështu interesante. Tani, nëse Veliaj është kryetari i Bashkisë Tiranës në zgjedhjet 2025-s. Ti mendon se nuk i krijon Kosto Edi Ramës? Pafundë. Këtë? Pafundë. Kjo është pyetja. Kosto politike. Atëherë, kosto politike. Atëherë i bie që Rama ta shkarkojë vetëm në mënyrë. Atëherë, vetëm në mënyrë për majorancën për pushtet. Unë mendoj që Erjon Veliaj nuk do të jetë drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës në zgjedhjet e ardhshme. A do jetë kryetar bashkie mos e ska rëndsi. Kryetar bashkie është jetë histori. Kryetar bashkie sakaton Rama do ta aneksojë në fushatë Erjon Veliajin. Ashtu siç ka aneksuar shumë të tjerë, siç në foton që publikoi në rrjetet sociale nga takimi me Ali Ahmetin në Bashkinë e Tiranës, e retu shoi Erjon Veliajin. Njëjtë siç bënte Enver Hoxha me largimin e Benjamin Redvend. Ndërkohë një opinion, një drejt moderator emisioni tregoi mbrëm që kishte parë në një tavolinë Erjon Veliajin, Shkëlzen Berishën edhe Çimpekën. Pra, mendon ti që Edi Rama ka informacione? Jo, dua ta sigurisht që ka. Jo, un dua ta lidh ja shtoj këtë kësaj panoramës që po diskutojmë. Pra, në 2025-ën Erjon Veliaj vazhdon të jetë kryetari i Bashkisë Tiranës dhe ti thua nuk i krijon Kosto? Jo, nuk i krijon. Në pesë bashkitë të tjera? Asnjë Kosto. Sepse të gjitha bashkitë e qarkut për shkak se s'kan asnjë lidhje me Bashkinë. Ora nuk e lejon shkoj 70 deputet, ma kjo është pyetje, kjo është ajo që po themi. Po, atëherë. Po flasim për një realitet politik pas një viti. Kjo që thash mendi, të lutem të rrim këtu. Pra, a mund t'i bëj pa Veliajin Rama 70 mbi 70 deputet? Absolutisht po. Duke qenë edhe Erjoni kryetar bashkie? Duke qenë Erjoni apo duke mos qenë? Jo, pas publik me mua. Jo, pas kryeqytetit janë 1 milion banor, më pjesa tjetër janë 600,000 në fal. Drejtuese politike. O ndër ndërhyr në pjesë. Në Tiranës ishte Benita Pavlu. Sepse ne e kemi bisedë. Po, pra, një detaj. Drejtuese politike. Në katër njësi të Tiranës ishte Belinda Balluku. 24 njësi ka gjithsej Tirana. Në dy prej tyre ishte Ogerta Manastiliu. As një prej tyre nuk është Erjon Veliaj. Në dy njësi tira ishte unë... E din deret që ka bërë Veliaj prej tre mandate shë skert. Dakord më dakord jam me kërën. Në dy njësi të tjera ishte Ulsi Manja drejtues politik. As një lidhje s'ka me Erjon. Po ka drejtorët e Veliajt janë brënda, s'kanë pas asnjë rol. Në dy njësi të tjera ishte Në dy njësi të tjera ishte Elisa Spiropani drejtues politike. Në Kamëzën Vor. As një lidhje me Erjon Veliajt. 2005 ka votuar për Majdanin Taulant Balla që sot është Delfini Edi Ramës. Po pra, po duhet kuptosh diçka. Të mora, shiko, të paga Roma se ka po vete mredi. Drejtuesit politikë të Tiranës, Edi Ramën, cilët ishin? Marion Velia jo është të burë. Ishte, jo mërë jo, ishte në katër njësi Belinda Balluku, ishte Elsa Spiropali, ishte Ulsi Manja. Jo, më Belinda Balluku ka qenë durë ose burë. Jo, Belinda Balluku ishte në kombinatën e në ndroqe, në kashare, në izberishtë, në gjithë të forë. Po drejtorët e Velia që u arrestuan tani, pa që roli i kanë pasi kjo. Po këta, Edi Rama, pikërisht për shkak të kësa një ollë korupcion, do të largojë Ron Velia nga fushata, këtu do jemi. Jo, a kam pesh politike, më dakord jam me ty unë. S'kan asnjë pesh, sepse socialisti, kur shkon voton, shkon voton për partinë. Ka një pesh pragmatike, mërë... Po ato votat të cilat mund të rrjedhin, sepse iku një... Veliaj bashkëpunon me Berishën, dhe ja ku u këthy, Rama nuk i merë do të 70 deputet. Rama 70 deputet, vitin që vjen, do t'i marë për shkak të përqarjes pragmatike. Jo, po pritë se nëse,
lejon Velien, sepse për mua ka vetëm një formulë që Rama shpëtoi nga Kosto nëse godet Velien, ta shkarkoi nga kryetari bashkisë. Për mua, kështu mendoj unë, po. Jo. Do të thonë duhet vetëm duhet ta shkarkoi para 2025-s. Duhet të haj tëra fjalët, shiko, që janë thënë për njëri tjetrin. Nga të gjithë drejtuesit politik Partisë Socialiste të Tiranës, unë jam i bindur që Erjon Veliej është duke hedhur spirancat tek fronti i doktorit edhe i Ilirmedës. Pra sepse është real politik. Unë nuk e shoh. Momentin që di armiku tim, je amiku im, duhet të heqësh vetëm këtë fort. Po, por se e ka lëshu Rama pse mos shkoi atje. Nga të gjithë drejtuesit politik të qarkut Tiranës në vitin 2021, me Erjon Velia nuk është asnjë. As Ulsiu, as Belinda, as Ogerta Manasiliu, as Elisa Spiropali. Po s'kanë nevojë për Erjonin për këtë. Nuk janë këta që mbajnë peshën, janë njerëz që nuk i njohim neve, mbajnë strukturat apo. Patjetër. Ai që mban strukturën kush ka më shumë lek, Belinda Balluku apo Erjon Velia? Por mos harroni një detaj. A këtu të garantoj dot. Hidhen parat e zotëritë të tjera, do flasim real politikë. Ku i hedhin parat oligarkëve? Po cili oligarku zon hedh parë atë ku nuk dohet Tirana? Se ti harron një gjë. Të gjithë oligarkët që kanë vënë në Tiranë, që ka më i fuqishmi në Shqipëri. Po patjetër. Oligarkët e Sali Berisha. Është pushteti më i rëndësishëm. Njëta oligarkan këta. Është pushteti më i rëndësishëm. Kanë njëta oligarkë. Po fal pak, ti mendon që oligarkët do shkojnë? Shiko, njeriu më korruptuar në Shqipëri, sigurisht Erjon Velia është më i neveritshëm në politikën shqiptare. Po më korruptuar në Shqipëri është Edi Rama. Problemi është që Edi Rama ka instrumenta në dorë të cilët Erjon Velia nuk i ka. Po që fjala paralele, po që fjala për kontrollin mbi spakun, eri përsëris. E ka Edi Rama kontrollin mbi spakun. Puna është të pengoj Ramën që të marri mbi. Po nuk e pengon dot se ka interes, nuk është se mund. Janë të ndërlidhur me njëri tjetrin. Jo, po megjithëse këtë argument la nuk bën PD-ja. Domethënë as PD-ja nuk ka për të bënë herë për ta rrëzuar Ramën se s'kam shumë fuqi. Edhe Erjon Velia nuk e doktor Edi Ramën se s'ka fuqi. Nëse PD-ja ndryshojnë nenën e kushtetutës, bëjnë mbreti dhe mos pasin për politikë. Shiko, ne duhet të jemi korrekt me njerëzit që na ndjekin. Nëse Partia Demokratike në gjendjen që është sot shkon në zgjedhje, ajo del e sakatuar. Ja, kupton, ka ngarë një dhuratë. Ka plasur Cipa te Partia e Punës. Po. Kjo është dhuratë që duhet ta faktorizojë opozita. Shkon në zgjedhje të dielën e dobët. Bukur fort. Sali Berisha ka parti, po s'ka avull, Lul Basha ka avull, po s'ka parti. Po bashkëpunojnë në fund, qofse shikojnë se që... Po jo në miqtemi, sepse... Po pse më skerdio? Po ja ma shpjegoj pse. Sepse nuk kapitalizohet vota. Partelizimi i votës opozitare e rrudh partinë demokratike në parlament në mënyrë të jashtë zakonshme. Po në qofse ka bashkim në fund dhe shikojnë kjo... Po duke ka do të bashkimin, për shkak se... Atër të lutem, mund më thuash nga cila sigël do hy Partia Demokratike e Berishës në zgjedhjet e ardhshme. Ore, bashkim po them gjitha palët bashkë. Atëre, që të shkosh në zgjedhje, në këto kushte, ku Partitë Demokratike të dyja pjesët e tyre, njëri ka parti po s'ka avull, tjetri ka avull po s'ka parti. Po nuk e pranojnë në mënyrë absolute. Po në 2013-ën për Metën u vran 4 qytetarë dhe prapë shkoi te Rama, po pse të duket kjo e pamundur? Atë Berisha dhe Basha do t'i han ato çfarë kanë. Jo, nuk po them këto, nuk po them se nëse krijohen kushtet. Po mirë do ishte në fakt, të ndodhte. Po unë gjithë po që nuk do ndodhë. Pse jo? Ja të shpjegoj pse jo. Nuk do ndodhë për shkak se jo më lagë se dy javë më parë, unë isha në një televizion ku diskutohi një sondazh mbi perceptimin opozitar dhe mbi qasjen e votuesve të djathtë ndaj opozitës. Dhe në atë sondazh, ku është një nga kompanit më serioze që bën sondazhe në Shqipëri, preferenca tek elektorati i djathtë për Lulzim Bashën kryeministri ishte 7.5%, pra tek votuesit e 2021-shit, votuesit e Partisë Demokratike, ndërsa preferenca për Sali Berishën ishte 43%. 46% ishte vota neutrale, ku hyrde unë, pra që pretendon që preferon një kandidat tjetër për kryeministë. Problemi është që Partia Demokratike ka vetëm një shans mbi jetese në 2025-ën. Bashkimin dhe jo vetëm një garë të re ku të shkojmë me një kryetar të ri në zgjedhje. Nëse Partia Demokratike shkojnë në këtë situatë, del e dërmuar. Pse? Edi Rama me një propagandë banale në gjithë këto vite ka arritur, nuk di ta definoj se si, ka arritur të mbajë veten jashtë llumit, pavarësisht se është më korruptuar nga ti. Nëse perceptohet rënja e Ramës të garantoj unë po, që gjithë vektorët bashkohen, po Velia i prandaj po diskuton. Nuk perceptohet rënja e Ramës për shkak se ai ka aq shumë pushtet saqë është i pacënueshëm, jo më nga jashtë, po dhe nga brenda partisë. Po e martë mira kur nuk konceptohet më rënja dobësimi Ramës nëse ikën edhe generali më i madh vëlla.